Enver Hoxha është shënuar në histori si diktatori që në vazhdimësi goditi, burgosi dhe vrau bashkëpunëtorët e vet më të ngushtë. Në një vështrim të parë duket sikur të gjithë goditurit dhe të ekzekutuarit bëheshin kurban të dështimeve të politikës së përbashkët, apo qoftë të iniciativave personale të Enver Hoxhës. Për më tepër, shkaqet apo motivet, në shumicën e tyre janë emetuar në publik dhe media sipas interesit të kohës dhe jo në bazë të së vërtetës, duke na mbërritur edhe pas disa dekadash të shkuara, edhe të mjegullta, edhe të tjetërsuara. ABC Story, bazuar në dokumente, dëshmi dhe analiza bindëse, për herë të parë do të tentoj të shkoj deri në fund të vërtetave të këtyre ngjarjeve, duke u përpjekur të ja përgjigje një sër pikpyetjeve që fatkeqësisht ende nuk janë bërë pjesë e historiografisë zyrtare. Po, s'kallafim ti. Në Tiranë më 15 deri më 27 maj 1961, u zhvillua gjyqi kundër një grupit pandehurish për krime kundër shtetit që ka patur për qëllim rrëzimin e pushtetit popullor me anën një komplotit koordinuar midis monarko-fashistëve grek, revizionistëve jugoslav dhe flotës së gjashtë amerikane dhe mendimin e disa tradhtarëve brenda dhe jashtë vendit. Gjyqi u zhvillua me dy ertapura në Kinema Brigada, ku veç publikut u ndodhën dhe korespondenta agjensive të huaja dhe lajmeve që ndodhen në Shqipëri. Në pjesën e dytë të muajit maj të vitit 1961, në Tiranë me dyert të hapura, u mbajt gjyqi ndaj ish kundër admiralit të flotës ushtarake detare shqiptare, Teme Seiko, dhe disa personave të tjerë, që të gjithë pjestar të komunitetit QAM në Shqipëri. Që të gjithë pandehurit janë arrestuar nga organet e sigurimit të shtetit gjatë gjysmës së dytë të vitit 1960. Nga hetimet e zhvilluara në lidhje me çështjen që paraqitet për gjykim, rezultoi dhe njëherë mjaft qartë se imperialistët amerikan, shërbëtorët e tyre monarkofashistët grek dhe revizionistët të jugoslav kanë qenë dhe mbeten armik të tërbuar të Republikës Popullore të Shqipërisë, të popullit shqiptar, të partisë dhe qeverisë ti. Ata në asnjë moment nuk e kanë ndërprerë veprimtarinë e tyre armiqësore. Fillimisht, prokurori i përgjithshëm Marianit Çela deklaroi se Teme Seiko dhe të tjerët ishin vënë në shërbim të spionazhit amerikan, grek dhe jugoslav dhe kishin për qëllim që të organizonin një komplot për të rrëzuar pushtetin popullor. Bisedat më të kaluara, në bazë do më thëmë të qëllimit kryesor, do më thëmë të monarko-fashistëve grekë, do më thëmë të jugoslavëve dhe të amerikanëve, sigurisht parashikohej do më thëmë që në Shqipëri do të mërzoj pushteti socialist, do më thëmë regjimin në fuqi dhe të vendosë regjim kapitalist. Në vijim, për habi edhe vetë Teme Seiko, nisi të ciceronte edhe pse në ndonjë moment jo plotësisht i bindur, se si ishte vënë në shërbim të agjenturës greke, amerikane dhe jugoslave, me qëllim përmbysjen e pushtetit popullor në Shqipëri e të tjera e të tjera. Çfarë ishte duke ndodhur? A ishte Teme Seiko një agjent amerikan, grek apo jugoslav? Ishin të vërteta ato që thuashin në sallën e gjyqit dhe që më pas përmes tamtameve të propagandës i përcilleshin popullit? Apo gjithçka po ndodhte ishte pjesë e një mega makinacioni të servirur bujshëm për qëllime të politikës? E vërteta e gjyqit të bujshëm ndaj Teme Seikos ka mbetur e zbehtë dhe krejtësisht e paqartë edhe pas gati 70 vitesh të shkuara. Duket, nismëtarët dhe autorët e kësaj ngjarje janë investuar fort që e vërteta të groposet sa më thellë me qëllim që të mos zbulohet kurrë, ose, në rastin më të keq, të zbulohet sa më larg në kohë. Por, le t'i shohim faktet me radhë. Në vitin 1953, një bashkëpunëtor i sigurimit informonte se organet e zbulimit grek kishin lidhje me një oficer madhor shqiptar.
informacioni nuk vlerësohet. Një vit më pas, më 1954, një tjetër bashkëpunëtor i sigurimit informon për një bisedë të bërë me një postkomandant grek që shërbente në afërsi të Konispolit. Oficeri grek i kishte thënë se në anën shqiptare kishin një oficer me gradën kolonel që punonte për zbulimin grek dhe se ky ushtarak shërbente në komandën e përgjithshme të ushtrisë. Edhe pse në asnjërin nga këto informacione nuk përmendet emri Temesejkos, edhe në e fundit gjendet në dosjen formulare të tij të vitit 1960. Në prill të vitit 1957, dy të infiltruar të sigurimit të shtetit në mesin e refugjatëve shqiptar të kampit Lavrios në Greqi, të njohur me pseudonimet Gjoksi dhe Trimi, dëshmuan për një kanal të këmbimit të informacionit që shërbimi inteligjent amerikan mbante të hapur në Konispol, pra pikërisht në zonën nga vinte Temesejko. Sipas thënieve të Gjoksit dhe Trimit, Rushit Plaku bashkë me Mitat Rumin kanë pasur në vitin 1954, mundet edhe më vonë, në Konispol dhe kanë marrë kontakt me Beqo Plakun, i cili kur nuk takoheshin personalisht, informatat ja ulinte në një shtyllë telefoni në qafën e hanit të Konispolit. Gjithë diferencën në këtë informacion e bën emri i Beqo Plakut, i cili ishte kushëri i parë me Regjo Plakun, burin e motrës së Temesejkos. Në fakt, praninë e një celule të spionazhit amerikan në Konispol, si dhe ekzistencën e një kutie sekrete për këmbimin e informacioneve, e vërtetojnë edhe një sër dokumentesh të deklasifikuara të CIA-s, shërbimit inteligjent amerikan. Më 29 maj 1954, skuadra e premte realizoi infiltrimin e parë të operacionit Obsidios. Skuadra dështoi të kontaktonte agentin kryesor IA Pigeon, edhe pse u bën dy tentativa. Në përpjekjen e parë, IA Pigeon mungonte në shtëpinë e tij, ndërsa në përpjekjen e dytë, skuadra u zbulua nga banorët e zonës. Më 23 korrik, një skuadër prej dy personash u infiltrua sërish, e kontaktoi dhe e rekrutoi IA Pigeon. Caktuan së bashku me të një vend të fshehtë për të vendosur informatat dhe u kthyen mbrapsht pa asnjë problem. Infiltrimi i tretë, në nëntor 1954, me Airblown, si një zvendësim 11 orësh për Airbread, u bë me qëllim që të shërbehej kutia e fshehtë. Penetrimi ishte një dështim, pasi në kutinë e fshehtë nuk u gjet asgjë. Duhet shënuar se deri në këtë pikë, sigurimi i shtetit nuk kishte informacion për Temesejkon, por vetëm për një ushtarak të pa identifikuar. Në korrik 1957, shefi i seksionit të zbulimit në batalionin e Konispolit harton listën e oficerve që shërbenin në garnizonin e Tiranës dhe kishin lidhje miqësore e farefisnore në Konispol. Në listë ishte edhe emri i Temesejkos, për bri të cilit ishte shënuar se ndodhej me studime në Bashkimin Sovjetik. Lidhja e Temesejkos me ushtarakun e dyshuar do të bëjë reale vetëm në janar të vitit 1959, pas arrestimit të një agenti grek të quajtur Kosta Fili. Kosta Fili, kapiten i asfalisë greke, ka hyrë disa herë në Shqipëri si diversant dhe me detyrat posaçme nga zbulimi grek dhe amerikan njëkohësisht. I marrë në pyetje, Kosta Fili do të tregonte se koloneli i dyshuar ishte pikërisht Temesejko. Këto të dhëna do të dilnin të qarta vetëm gjatë një mbledhje të byros politike në vitin 1982, kur në shenjestër të eliminimeve ishte vënë ministri i mbrojtjes Kadri Hasbiu. Ja debati Enver Hoxhës me Hasbiun që zbulon këto detaje. Këtë e mbaj mend, shoku Enver, pse sa na tha ai koloneli, ne u theluam. Se kolonelin e kërkonin prej kohësh, që 2-3 vjet përpara, basi sigurimi kishte të dhëna që një kolonel shqiptar ishte në shërbim të zbulimit grek. Po ky mund të ishte edhe Ramohitoja.
edhe ai mund të ishte. Mund të ishte edhe Hito Çakoja ose Arif Haskoja. Po diversanti Kostafili, me gjithë të tjerët, me sa më kujtohet mua, se dosjet janë atje, na e tha me emër që ky ishte Temesekua. Pasi agenti grek Kostafili kishte shqiptuar emrin e Temesekos pa bërë verifikime dhe pa u mëdyshur, ministri i mbrojtjes Beqir Balluku dhe ai i brendshëm Kadrias Biu nxitojnë të lajmërojnë Enver Hoxhën. Temeseko në këtë kohë ishte komandant i flotës ushtarake detare dhe detyra u akërkonte të vinin në DNI komandantin e përgjithshëm të forcave të armatosura. Por Enver Hoxha nuk pranon të marrë asnjë mas për Temesekon. Sa duket, provat e sjella nga dy ministrat nuk e bindnin për të goditur një personazh që gëzonte popularitet mes komunitetit Çam. Gjithsesi, pas kësaj, sigurimi i ushtrisë nis të mbledh informacion dhe e vendos në përgjim Temesekon. Në prill të vitit 1960, dy ministrat i kërkojnë sërish takim Enver Hoxhës, duke mos përjashtuar mundësinë e një loje të shërbimit sekret grek që mund të kishte për qëllim goditjen me duart e tjetrit të elitës së komunitetit Çam në Shqipëri, ata i propozojnë Enver Hoxhës një kombinacion. Të arrestonin Temesekon dhe ta hetonin për një periudhë 6 mujore. Nëse dilte fajtor, të dënohej, në të kundërt, të lirohej dhe të vazhdonte detyrat që kishte pasur më parë. Mungesa e tij ishte llogaritur të justifikohej me qëndrimin për studime në Bashkimin Sovjetik. Por edhe pse Temesejko lirohet nga detyra e kundër admiralit të flotës detare, në pritje për të nisur me studime në Bashkimin Sovjetik, kombinacioni nuk realizohet, për shkak të marrëdhënieve politike të komunistëve shqiptar me Moskën, që kishin nisur të acaroheshin me shpejtësi të madhe. Sepse ata në këtë ditë i treguan shokut Hrushov se mundimi dhe durimi i njerëzve sovjetik nuk ka shkuar kot. Duket, vizita e Hrushovit e vitit 1959 në Shqipëri e bërë me qëllimin kryesor që të vërtetonte nëse shqiptarët ishin një popull punëtor dhe i bindur dhe jo qelepirgji nga ata që presin ndihmën e të tjerëve, nuk e kishte bindur për mirë liderin e komunistëve sovjetik. Hrushovi premton fare pak ndihma ekonomike, mes të cilave, si më e rëndësishmja, dukej ndërtimi i Pallatit të Kulturës në qendër të Tiranës, tullën e partë të cilit e vendos me duart e tij. Ishte një periudhë kur Enver Hoxha ndjen të fryn era të ftohta. Së pari, Hrushovi nuk kishte asnjë lloj simpatie personale për të, dhe me gjithë përqafimet dhe ndukjet për para kamerave, në rastin më të parë mund të rëzonte nga posti dhe të zëvendësonte. Së dyti, Bashkimi i Madh Sovjetik po e mbyllte rubinetin e ndihmave që në këtë kohë mbanin gjallë atë pak ekonomi rudimentare të vendit, dhe kjo sërish e rrezikonte pushtetin e tij. Me një nuhatje për t'u lavdëruar, Enver Hoxha shfrytëzon konfliktin e Hrushovit me kinezët për të akuzuar sovjetikët se kishin thyer normat leniniste të marrëdhënieve të ndërsjellta mes partive, duke çuar Shqipërinë dhe shqiptarët drejt një tjetër aleance aziatike. Dalja e komunistëve shqiptar në krah të kinezëve acaron më tepër situatën. Shumë interesant dhe i sakt në analizën e vet për këto zhvillime, paraqitet një historian rus i quajtur Artem Ulunian, i cili në këtë botim të Akademisë së Shkencave të Rusisë ka përfshirë një punim interesant për prishjen e marrëdhënieve shqiptaro-sovjetike dhe çështjen e Temesekos. Rritja e izolimit të Shqipërisë në bllokun lindor krijoi probleme për udhëheqjen shqiptare, e cila ishte interesuar të mos lejonte shkëputjen e Tiranës nga Këshilli i Ndihmës Reciproke Ekonomike, njohur si KNER, dhe nga Organizata e Paktit të Varshavës, si për arsye politike, ashtu edhe ekonomike, dhe duke ruajtur në të njëjtën kohë autonomi të plotë në punët e brendshme dhe përcaktimin e kursit të jashtëm politik,
në lidhje me antar të veçantë të bllokut lindor që nuk ishin përfshirë zyrtarisht në të, Republika Popullore Federale e Jugosllavisë dhe Republika Popullore e Kinës. Me pak fjalë, në këtë kohë, Enver Hoxha i donte të gjitha benefitet që vinin nga bloku socialist, edhe ato ekonomike, por sidomos ato të mbrojtjes, që garantohej nga përfshirja e Shqipërisë në paktin ushtarak të Varshavës. Por nga ana tjetër, Hoxha kërkonte edhe pavarësi në punët e brendshme dhe të jashtme, sidomos në marrëdhëniet me Jugosllavët dhe Kinezët. Dokumentet shumë ta provojnë se gjatë krisjes së marrëdhënieve sovjeto-shqiptare, Enver Hoxha ka qenë interesuar së shumti që Shqipëria të mbetej antare e paktit ushtarako-politik të Varshavës. Në pamje të parë, problemet kishin nisur kur krisja e marrëdhënieve me sovjetikët ishte reflektuar edhe mes drejtuesve dhe marinarëve shqiptare sovjetik të bazës së Florës. Incidentet kishin qenë të shpeshta dhe kjo vërtetohet nga diskutimet e drejtuesve të forcave të Traktatit të Varshavës në mbledhjen e datës 29 mars të vitit 1961. Në takim, në praninë dhe ndikimin edhe të Nikita Hrushovit, drejtuesit ushtarak të paktit e vlerësojnë si të padobishme bazën e Florës, nëse marinarët sovjetikë dhe ata shqiptar do të vijonin të kacafyteshin si macja me miun. Të gjithë rekomandojnë si mundësi për zgjidhjen e situatës që në bazë të mbeten vetëm marinarët sovjetikë. Por shqiptarët ndërkohë e kishin refuzuar këtë version. Në mbledhje, edhe vetë Hrushovi flet për likuidimin e bazës, të cilën e nënvlefthëson për nga forca ushtarake, duke e quajtur plesht nën këmishën e amerikanëve. Porse Beqir Balluku, ministri i mbrojtjes i Shqipërisë, i pranishëm në mbledhje me cilësinë e zëvendës komandantit të organizatës së Paktit të Varshavës, shfaqet kategorikisht kundër eliminimit të bazës së Florës. Të përfshira në këtë vëllim të Institutit të Historisë, dokumentet sovjetike të kohës e vërtetojnë qëndrimin zyrtar të kastës komuniste të Tiranës për likuidimin e bazës së Florës. Unë edhe njëherë në emër të Komitetit Qendror dhe Qeverisë Republikës Popullore të Shqipërisë deklaroj se likuidimi i bazës luftarako-detare të Florës përbën një hap krejtësisht negativ. Një gjë e tillë është në dëm të Republikës Popullore të Shqipërisë e të gjithë kampit socialist. Likuidimi i bazës në gjirin e Florës i jep mundësi flotës së gjashtë amerikane të lundrojë pranë brigjeve të Adriatikut dhe të Jonit. Prandaj, unë deklaroj edhe njëherë të mos merret ky vendim. Historia do të vërtetonte që këmbgulja e kastës komuniste të Tiranës për të mbetur nën umbrellën mbrojtëse të paktit ushtarak të Varshavës dhe për të mbajtur funksionale bazën e Florës, ju fshesh shqiptarve me sukses të admirueshëm sa i përket jetëgjatësisë. Nga ana tjetër, ata e bombarduan popullin me informacione të gënjeshtërta, sikur ishin heronjtë e dëbimit të sovjetikëve nga baza, se e kishin ata meritën e mbajtjes së një pjese të nëndetseve e të tjera të ngjashme. Do ta kërkojmë Florën, admiral? Po nuk kemi për ta gjetur më kur, dihni këtë nga unë. Po do brelim në përmes dhe, si që frutët në përshkreptirë. Kjo është ike, ike. Pikërisht në favor të ruajtjes së statusit të bazës së Florës si bazë paktit ushtarak të Varshavës, Enver Hoxha dhe njerëzit pranë tij kurdisën edhe të ashtu quajturin komplot të kundër admiralit të flotës Teme Seiko, i cili në bashkëpunim me grekët, flotën e gjashtë amerikane dhe jugoslavët, po përgatiteshin të rrëzonin pushtetin popullor e të tjerë. Me anë të kësaj manovre, pra duke reklamuar gogolin amerikan që tashmë ishte i lirë t'i trokiste në derë, Enver Hoxha sa duket kishte menduar që jo vetëm t'i kthente mendjen Hrushovit që të mos likuidonte bazën e Florës, por edhe të justifikonte një pjesë të qëndrimeve të tij politike. Enver Hoxha e bën publik komplotin në shkurt të vitit 1961, gjatë punimeve të Kongresit të 4 të partisë, saktësisht në kohën kur drejtuesit e lartë ushtarak të Traktatit të Varshavës kishin vënë në tavolinë likuidimin e bazës së Florës.
Jugoslavia dhe Greqia në bashkëpunim me disa tradhtarë shqiptar brenda vendit dhe të natisur në Jugoslavi dhe në koordinim me flotën e gjashtë amerikane në mesne kishin organizuar disa muaj më parë sulmin mbi Shqipërinë me qëllim që të likuidoni Republikën Popullore Shqipërisë. Komploti kriminal u dështoj, fund e krye! Por fatkeqësisht për Enver Hoxhën, sovjetikët e kishin kuptuar lojën e tij me grupin e konsideruar agjenturor të Temesejkos. Ja çfarë shkrua në studimin e tij akademik historiani rus Artem Ulunjan. Përpjekja e regjimit të Enver Hoxhës për të bërë një lidhje pikërisht me përgatitjen e një sulmi të tillë dhe jo si me një fakt të kryer, me sugjerimin e Moskës u perceptua nga Komiteti Politik Konsultativ i Organizatës së Paktit Varshavës me dyshime sa u përkiste synimeve të Tiranës për të përdorur faktorin një agresioni eventual nga jashtë për të justifikuar qëndrimin e saj në mosmarrveshjet me Kremlinin për metodat e përdorimit nga sovjetikët të bazës së flotës detare në Vlorë. Interesante është se në të njëjtin studim, historiani rus sjell fakte se si vite më pas, të njëjtën lojë, atë të kërcënimit nga flota amerikane, shqiptarët do u asajonin edhe kinezëve, me qëllim zhvatjen e sasive të mëdha të armatimeve. Që Temesejko dhe të tjerët ishin bërë kurban për të bindur sovjetikët të mos largoheshin nga baza e Vlorës, këtë e ka zbuluar krejt rastësisht edhe Spiro Dede, ish sekretari Komitetit Qendror të Partisë, i cili merrej me materialet që përfshiheshin në veprat e Enver Hoxhës. Sipas tij, në njërën nga ditët, mes dosjeve të marra në arkivin e partisë, ai shfleton edhe një informacion sekret që, sa duket, ja kishin sjell gabimisht. Ishte transkripti i një bisede mes Enver Hoxhës dhe Kadrias Biut. Sipas materialit, dilte që Enver Hoxha kishte thirrur Kadriu në dajt dhe i kishte thënë se nuk kemi çfarë të presim për punën e Temesejkos. Ai duhet të arrestohet bashkë me grupin e tij dhe të hetohet mirë. Të dalë që Shqipëria është në rrezik nga një sulm i armatosur nga jashtë, në të cilin të përfshihet edhe flota e gjashtë amerikane. Drejtuesit e Paktit të Varshavës i kërkuan shpjegime Enver Hoxhës për komplotin ku përfshihej edhe flota e gjashtë amerikane. Ata argumentonin se ishte papranueshme që histori të tilla ku flitej për përgatitjen e një sulmi amerikan të bëheshin publike pa lajmëruar më parë Organizatën e Paktit të Varshavës. Historia thotë se përfundimisht Nikita Hrushovi, pa e zgjatur shumë, e likuidoi bazën detare të Vlorës. Ende nuk dihet nëse ky ishte një vendim që kishte lidhje ekskluzive me konfliktet që lindën me sovjetikëve dhe shqiptarëve, apo diçka më e madhe. Po kështu, ende nuk ka dalë ndonjë dokument që të vërtetojë se kjo ishte pjesë e një marrëveshje të fshehtë me amerikanët për riformatimin e zonave të influencës, edhe pse ka shumë gjasa që kështu të ketë qenë. Temesejko, me vdekje me pushkatim. Temesejko ish kundradmirali i flotës ushtarake detare shqiptare, humbjetën në qeli më 31 maj të vitit 1961, i coptuar nga miqtë e dikurshëm, të cilët kishin marrë leje ta torturonin për t'i nxjerrë informacione që ata i quanin teprica. Pas ndarjes me Bashkimin Sovjetik, miqësia me Kinën e Madhe të Mao Tse-dunit po u bënte mirë të gjithëve. Ndihmat pafund, ndërtimi i hidrocentraleve, shfrytëzimi i naftës dhe mineraleve të ndryshme, jepnin përshtypjen se socializmi po ecte mirë, dhe kjo, sa duket, përçonte qetësi mes kastës komuniste të Tiranës. Por kjo qetësi do të zgjaste deri në vitin 1972. Krejt papritur, alati i tyre i madh Mao Tse-duni priti përzemërsisht në Kinë presidentin amerikan Richard Nixon. Sa duket, Enver Hoxha e përjeton me stres të madh këtë ndryshim radikal në politikën kineze.
ai nuk i ka përdin dot këto zhvillime dhe nis të lëshoj gojen për tradhëti të madhe të parimeve marksiste-leniniste e të tjera të ngjashme. Por ullheqja kineze, Mao Zedongi me shokë dhe ata që ullheqin aktualisht partinë dhe qeverinë e Kinës, nuk kanë ndjekur dhe nuk kanë dashur të ndiknin një procedurë të tillë marksiste-leniniste. Situata bëhet e ngjashme me atë të krisjes së marrëdhënieve me sovjetikët në vitet 1960-1961. Përrjedhoi rubineti kinez i ndihmave, pajisjeve për industrinë dhe mjeteve për ushtrinë nis të mbyllet me shpejtësi të madhe. Pikërisht në këtë periudhë, shëndeti fizik i Enver Hoxhës përkeqësohet në mënyrë të papritur. Një numër infarktesh të zemrës do e vinin seriozisht në rrezik jetën e tij. Dikur, në panik, mjekët shqiptar kërkojnë ndihmën e mjekëve kinez, të cilët mbërrin në Tiranë diku në janar apo shkurt të vitit 1974. Isuf Kalo, mjek personal i Enver Hoxhës, në librin e vet të titulluar Bloku, e përshkruan me holësi komunikimin e Enver Hoxhës me mjekët kinez. Njëherë ai u solli tillë me zemrim edhe ndaj kolegëve kinez, të cilët i binin rrotull e rrotull ndonjë prej pyetjeve të tij pa u shprehur qartazi. Mbase acarimi me ta ishte edhe me kontekst politik i lidhur dhe me shkënjimin që ai pati nga ndryshimi radikal i qendrimit të Kinës ndaj imperialistëve amerikan me vizitën e vitit 1972 të presidentit Nixon dhe takimin e tij me Mao Zedongun. Mund të ishte edhe dëshpërim, me që tani miqtë e pasinqert kinez dinin holësira për rreziqet e jetës dhe shëndetin e keq të tij dhe mund të kishin nisur të thrunin fshehtas plane për ta zëvendësuar me miqtë të tyre më të rinj, më të shëndetshëm dhe më të bindur ndaj tyre. Në fakt, mjekët kinez kishin pasur edhe një tjetër shqetësim. Sipas vlerësimit të tyre, infarktet e përsëritura mund t'i rrezikonin seriozisht jetën Enver Hoxhës. Duket të pyetur, ata nuk kishin dhënë ndonjë shpresë se Enveri do të jetonte gjatë. Shumë kush këmbgul se mjekët i kishin dhënë vetëm një vit jetë. Sigurisht që këto konkluzione i mësuan edhe Nexhmia, por edhe Hysni Kapo dhe Mehmet Shehu, të cilët ishin njerëzit më të besuar të tij. Shumë njerëz që kanë njohur nga afër mënyrën se si funksiononte Enver Hoxha dhe elita e komunistëve shqiptar, mendojnë se pikërisht konkluzionet e mjekëve kinez për jetë gjatësinë e Enver Hoxhës zgjuan tek Mehmet Shehu dhe Hysni Kapo ëndrat për marrjen së afërmi të pushtetit. Madje ngjarjet e vitit 1974 i konsiderojnë edhe si nyjen që motivon të gjitha zhvillimet e mëtejme deri në rrëzimin e pushtetit të komunistëve shqiptar. Por se në rrugën drejt pushtetit, Mehmet Shehut dhe Hysni Kapos u shfaqej edhe një tjetër lojtar, shumë i fort në karakter, por pa ndonjë dëshirë të shprehur për të qenë kreu i vendit. General Major Bekir Balluku merr në dorëzim paradën ushtarake nga General Major Spiro Moisiu. Ai ishte ministri i jetëgjatë i mbrojtjes Bekir Balluku, një besnik i verbër i Enver Hoxhës. Sa duket, si hap të parë drejt hipotekimit të pushtetit, Mehmet Shehu dhe Hysni Kapo llogarisin eliminimin e Bekir Ballukut. Në çdo kohë dhe situatë, ministri i mbrojtjes mund të shfaqej si një problem i pakapërcyeshëm për qëllimet e tyre. Që goditjen ndaj Bekir Ballukut e elaboruan Mehmet Shehu dhe Hysni Kapo, këtë e vërtetojnë dëshmi të shumta të krerëve të ushtrisë, si dhe mungesa totale e dokumenteve dhe informacioneve se mund ta ketë nisur Enver Hoxha. Gjithçka nis me një mbledhje urgjente të shefave kryesor të ushtrisë për shkak të disa kontradiktave të lindura mes ministrit Bekir Balluku dhe shefit të shtabit të përgjithshëm Petrit Dume. Me qëllim për të zgjidhur situatën dhe për të qetësuar gjakrat, në mbledhje shkojnë Mehmet Shehu dhe Hysni Kapo. Gjithçka shkonte mirë deri në momentin kur Petrit Dumja përmendi një material sipas tij të rrezikshëm dhe antiparti që ministri Balluku kishte shpërndar për studim me skuadrove kryesor të ushtrisë. Kaq mjafton që Shehu dhe Kapo
të trokasin në derën e Enver Hoxhës dhe ta bëjnë situatën tragjike. Pikërisht në këtë takim, përcaktohet edhe fati i mëtejm i Beqir Ballukut. Nuk dihen arsyet se pse Enver Hoxha aprovoi goditjen e Beqir Ballukut. Ministri i tij i mbrojtjes ishte mbase i vetmi bashkëpunëtor që kishte dhënë një numër të madh provash se ishte një nga më besnikët e tij. Në nëntor të vitit 1960, kur Enver Hoxha, Mehmet Shehu dhe Hysni Kapo gjendeshin në Moskë, Beqir Ballukut ishte besuar gjithë Shqipëria. Madje, gjatë kësaj kohe, ministri i mbrojtjes i kishte bërë ball burrërisht një kërkese djallëzore të ambasadorit sovjetik në Tiranë, i cili i kishte propozuar të merrte pushtetin, ndërkohë që Enverin dhe të tjerët, ata, sovjetikët, timbanin forcërisht në Moskë. Sipas dëshmive të ndryshme, Beqir Balluku ishte përgjigjur. Nëse ata nuk kthehen shëndoshe mirë nga Moska, qajini 2000 specialistët që keni këtu në Shqipëri. Por burërin, Beqir Balluku e kishte shfaqur edhe vite më vonë, përballë një provokimi të ngjashëm të kryeministrit kinez Chuen Lai. Gjithsesi, duke marrë parasysh karakterin dyshues të liderit komunist shqiptar, njëra nga arsyet pse ai aprovoi goditjen e Beqir Ballukut mund të imagjinohet. Në vendet komuniste dhe jo vetëm, njerëzit që komandonin ushtrinë kishin dhënë prova se i kishin të gjitha mundësitë për grusht e shtetit të armatosura. Pas vdekjes së Stalinit në vitin 1953, në Bashkimin Sovjetik kjo kishte ndodhur të paktën në dy raste. Me qëllim që t'i hapte Nikita Hrushovit rrugën drejt pushtetit, Marshalli Georgi Zhukov, në krye të forcave speciale të ushtrisë, kishte diktuar forcërisht dakordësit me Hrushovin, duke arrestuar dhe mënjanuar një numër konkurrentësh. Nga ana tjetër, Beqir Balluku njihej si ministri shqiptar më i respektuar nga kinezët, marrëdhëniet me të cilët, vitet e fundit kishin nisur të ftoheshin me shpejtësi, dhe nuk është çudi që Hoxhës t'jetë kujtuar periudha e acartë e viteve 1947-1948, kur Jugoslavët donin ta zëvendësonin me Koçidzodzen, si dhe ajo e viteve 1960-1961, kur Hrushovi donte ta mbante peng në Moskë. Por më shumë të ngjarë, ka që Enver Hoxha të ketë bërë me kast të paditurin në rastin e akuzave për Beqir Ballukun. A i kishtë dhënë prova se për djallëzi nuk ja kalon të askush, se në atë fush ishte mbret i pa diskutueshëm. Sa duket, Enveri pranon eliminimin e Ballukut për të qartësuar një panoram edhe më të madhe, edhe më të thellë të situatës në të cilën gjendej. Formalitetet e dënimit të Beqir Ballukut ishin të njohura dhe të thjeshta. Ministri Shqiptar i Mbrojtjes u akuzua se kishte devijuar artin ushtarak popullor, se kishte përpunuar dhe injektuar në ushtri metodat sovjetike të mbrojtjes, e të tjera. Thelbin e akuzave të sajuar andaj Beqir Ballukut e ka argumentuar sakt në një intervist Kiço Mustaqi, një nga ish drejtuesit e lartë të ushtrisë shqiptare. Materiali ishte një studim, lloj luftimi për shkallën e dytë të luftës popullore, do më thënë një lloj luftimi që organizohet kur pushtohet i gjithë vendi si pas eksperiencës së Vietnamit. Këtë studime kishte bërë një grup i madh me në krye Beqir Ballukun dhe ishte shtrirë për njohje e vërejtje deri te komandantët e korpuseve të cilët kishin dhënë mendimet e tyre. Në rangjet e tjera nuk dihej asgjë, pra studimi nuk ishte përfunduar dhe asgjë diskutohej për ta përdoru. E keqja që ndronte në atë, si ta themi ne, që u pushtua gjithë vendi, po nëse pushtohej si Vietnami, këtë nuk jam bante njeriu ta thoshte. Fillimisht, gjyqin Beqir Ballukut ja bëjnë në biron politike. Më të zellshmit kundër tij shfaqen Mehmet Shehu dhe Hysni Kapo. Mëtej, gjyqi i bëhet edhe nga shokët e ushtrisë në ambientet e vilës së Zogut në Durrës. Më të zellshmit do të paraqiteshin shefi i shtabit të përgjithshëm Petrit Dume dhe komisari politik i ushtrisë Hito Çako. Për habi të dy këta ishin miq të ngushtë, respektivisht Petriti i Mehmet Shehut
dhe Hito i hysni kapos. Faktin e ka sjell në librin e tij edhe mjeku Isuf Kalo. Beqirit akuzën ja bën së pari dy bashkëpunëtorët kryesorë të tij në Ministrinë e Mbrojtjes, Petrit Dumja, shefi i shtabit të përgjithshëm të ushtrisë, Miki Ngushti Mehmetsheut dhe Hito Çakua, komisar, shef politik i ushtrisë, Miki Hysni Kapos. Përkohësisht, ata të dy morën për gëzime që denoncuan komplotin e Beqirit dhe madje u graduan të dy zëvendës ministra, me ministër dhe njëkohësisht kryeministër Mehmetsheun. Ndërkohë, Enver Hoxha ishte bërë pjesë e lojës. Pasi aprovon propozimet e Mehmetit dhe Hysniut që Petrit Dumja dhe Hito Çako të bëhen zëvendës ministrat të mbrojtjes, ai u propozon atyre emrin e një ushtaraku jo shumë të njohur për postin e ministrit të mbrojtjes. I propozuari quhej Dilaver Poçi dhe mbante postin e drejtorit politik të ushtrisë. Mehmeti dhe Hysniu nuk ndjehen, por pas dy javësh mbërrinte Enver Hoxha me një dosje në duar dhe e informojnë se Dilaver Poçi ishte një kandidaturë e gabuar. Sipas tyre, ai rezultonte i implikuar me çështjen e Beqir Ballukut. Ish ushtaraku i lartë Kiço Mustaqi e kujton me detaje fabulën e trash që Mehmeti dhe Hysniu kishin përgatitur për të rrëzuar kandidaturën e Dilaver Poçit. Dilaver Poçi u internua në Cërik, i akuzuar se e kishte marrë materialin e studimit të Beqir Ballukut dhe nuk e kishte lexuar. Ndoshta nuk i kishte bërë përshtypje. Ky nënvlerësim nuk do të kalonte para në sy. Kjo indiferencë ishte me pasoja. Sfida paraqitet për te i kufive të guximshmes. Mehmeti dhe Hysniu, për herë të parë, guxojnë të rrëzojnë një kandidaturë të Enver Hoxhës, vetëm sepse ai nuk ishte njeriu i besuar i tyre. Por, sa duket, gabojnë në vlerësimin e sëmundjes dhe dëmeve që diabeti i kishte shkaktuar memorjes e prorit të tyre. Duket Enver Hoxha e kishte kapur që në ajër se Mehmetshehu dhe Hysni Kapo e rrëzuan kandidaturën e tij me qëllim që të shtinin në duar kontrollin e Ministrisë së Mbrojtjes. Dakordësia e palexueshme e tij për dënimin e Beqir Ballukut po jepte frutat e saj. Lëvizja tjetër e Enver Hoxhës do të përjetohej me shumë frikë dhe zhgënjim, sidomos nga Hysni Kapo. Krejt i qetë, Enver Hoxha i thërret të dy, edhe Mehmetin edhe Hysniun, dhe u argumenton se Petrit Dumja, miku i Mehmetit, dhe Hito Çako, miku i Hysniut, të sapo emruar zëvendës ministrat të mbrojtjes, duheshin trajtuar si bashkëpunëtor të Beqir Ballukut, dhe se të gjithë krerët e lartë të ushtrisë duheshin goditur. Pas kësaj lëvizjeje, jo vetëm djallëzore, por edhe që mund të shoqëroi me pasoja të pariparueshme për karrierën, Hysni Kapo dëshmohet të jetë tërhequr, ndërkohë që shkatrimin e të ashtu quajturit komplot të gjeneralëve e çon deri në fund Mehmetshehu. Krejt djallëzisht, Enver Hoxha e detyroi të dërgonte me duart e veta drejt vdekjes, mes të tjerëve edhe një nga miqët e tij më të ngushtë, Petrit Dumen. Krerët e Ministrisë së Mbrojtjes u gjykuan nga gjykata e posaçme ushtarake me një trup gjykues që drejtohej nga Arianit Çela, në këtë kohë kryetar i gjykatës së lartë. Beqir Balluku, Petrit Dume dhe Hito Çako u dënuan me vdekje nën akuzën e tradhtisë ndaj Atdheut për sabotim dhe agitacion e propagandë kundër Pushtetit Popullor. Vendimi u dha në datën 5 nëntor të vitit 1975. Për habi, edhe vendimi i presidiumit të Kuvendit Popullor për refuzimin e faljes së jetës mban datën 5 nëntor 1975. Të njëjtën datë, 5 nëntor 1975, mban edhe urdhri i ministrit të brendshëm Kadrias Biu për ekzekutimin e pushkatimeve që duhet të kryeshin në orën 16. Edhe proces verbali i mbajtur për ekzekutimet mban datën 5 nëntor 1975 dhe si kohë orën 16. Fjalët e fundit të të dënuarve para pushkatimit kanë qenë të pakta. Beqir Balluku nuk ka folur fare.